Pse nuk shko? Nuk S'u shko. Sy kur Kopshti s'ta shkopti. E, lesht, e surrës. S'di qa llafos. Nuk shkon sy ashtu. Nuk shkon sy kur vjen në një gogol në një gjë. Unë s'kisha mrret ka tjera, ngula dorashme. Po pse i ke mbjellë ti në toka të një? Keme. Këto nuk e vend shpiti poshtë. Te shpia me. E, Allah na ruajt, të tëra te shpia ti mbjellim ne me. Këtu ka veri me bie, është çik si më lart. Ka veri e nuk duan shumë spërkatje, to bëhen të mira. Kështu si janë bërë ato mashallah, det, det. Po mirë O, me Zot. ja sikur na i Po vjedhin keni na mirë njeri. juve, E? Sikur t'i vjedhin na njeri. Kam kamrat, me i kam kthyer këtej lart. Kamerat e shtëpisë. E, me i kam kthyer, e shikoni të tërë të tokën këtu, me gjatë i lartë. Na kamrat. Po ja e mori, ça ti thosh? E mori ta shikoj një kush është edhe i vetë atje me hut. Për një sharqi për shembull, ti Për një vesh. sharqie ta marrin të hanje, po të më shkulin qep të radhë. Ose një qep do marrin, e do ikin. Fare. E A- mua i mbolli? Një sharqi ta hanje, qepa është për të bërë gjellën, ta blej. Kurse sharqiri kalbësiresh. Do thosh ti është dhe qepa kalbësirë, jo, qepa është me vlerë, me bie, është me lek. Sa kam shpenzuar, unë bleva farën, e odha ple, e prashita 3-4 here. Ah, E, se qysh e diti? ua, sa bukur. O plake, do mbesh sa foto këtejme. A të marrë një dron me gjithë foto ty drejt. Qa foto do këtej? Pse e moj? Te jo burra, hajde shkulim në një tallë në përmes. Mo më rriko. Po qa talle, mu unë erdha për qef. me. Ja me qefe, po sa qefesh, po do punë. Kush e ka gërmuar ashtu ato që janë për qef ato? Unë, ti jam, fal. E po e, unë. Gjën me kur të vim nga Tirana neve, ta mbushim atë ja makinën plot me sharqi, me qep, me urdra, me fasule. Por jo punojmë. Që Ha, duan? E po, da mbushësh po, hajde shkul tallën këtu pa të mbush makinën. Me domate, ta mbushim makinën. Mirë më bie nene. Se jam qytetare unë. a. Qytetare i jeti, po të marr një dru të mirë, unë po burra shkul në një tallë aty në një barizh aty Jo, në rrenjë të fasules. Moj po jam, sharqirit. po them që jam qytetare o zemra që do vi do marr këtu. Pse ti ble me lekat ja, po do t'jap lek dhe ty këtu jo. Mo, jo, më nuk dua lek na juve unë. Hem. Dua që të më ndihmoni ju, të hani dhe ju, të ha dhe unë. Jo të vish të besh foto ti këtej edhe do na mua ti, të tërë. Të vesh dhe një dorë tija, ndihmeshe. Hop, Ku ta va dorën? ja, shkule të tallën atij, jam mu në Jo, bryt jo, thash të vija fasules. dorën. Ha. Ku ta vi një dorën? Këtu në këtu më i dhi, ja. Ja, shkule të. Ja. E shkul këshu me rrenjë, ja, këshu. E, me mirë, E shkul mirë. këshu edhe e hedh këtu. Gogoleshe. Qysh ta ve, qysh ta... A, kur të vi nga qytetin, se jam qytetare tani unë. Po lere të ti një qytetare mbaruar. E po kështu se sa bukur është fshati? E di se bëhen vetë këto. E di kollaj ti. E ç'na gjeti. E, pa e bëjnë e punë aty, po më rri kot, më thashë kjo që erdhe, thash më burra vim na tokat, shkurim në i tallë, në i barishte. Atëre, njishat e mi ju përshëndes të gjithëve, dalë se po bëj një video. Jo, ju përshëndes të gjithëve, këto janë qepë që kam mbjell unë. Ja ku i keni. Këto i kam mbjell unë I zemër. kam mbjell unë, moj dhi. Jo ti, si do thush të dalin që mbjell. Qa keni? Ej, Alberusja, mirë je? bëjnë i punë aty. Mirë, mirë. Mirë fare, ju mirë. Ha, qove dhita? E, po mirë. Edhe thërrijet. Na e ngre ullint, moj Alberuzja. Unë sa unë jam kurrizi, ma kur e ka shoje, po. Unë them, te marrën që ju se ka shumë. Kam shumë, e, por se ti s'ke, ti bie aty dhe ty unë. Tjeroftë u ke. Po ti, po na ka rënë kurrizi, me na jo më vjen keq. E di, e di u ke. Leku lek është hedhur dhe... Ej, Ha, mos s'më lanë të bëja një video, ti tregoj çik njerëzve që kam mbjell unë, po ti mos u ndjej, plaka. qysh me? Që ti them njerëzve, shiko çka kam mbjell unë në fshate, të mburrem çik. Po, me, po. Pse jam? I kam mbjell kjo dora këtu që është bërë tërkava. Po mirë, një video do bëj kështu, janë E të qysh do them bëj? përshëndetje njerëz, këto janë këtu i kam mbjell unë të gjitha këto perimet, frutat. Po çka kemi sytë tu që të dalin ti kam mbjell unë atë me dhi, mu rresh Po, me kratë mirë. e tjetrit tim. Po sa për video. Po çfarë video Të gënjeshtar. thonë ata punëtore Klodi. Oh, punëtore e aty me mua burra puno. Mo na çaj kokën shumë. Mora i plista avër vita nature e çka. Po qa ke? Hajde me shkull në ik barishte këtu, më, se i kam mbytur bari. Unë thash që që erdhi kjo më mbërthen atë pllakën dorë. Ven vini. Hajde me këtu, shejtan. Po e me do bëj na një foto që ta... Ashtu e hati. U, sa të emra këta hudrat moj. U, qepa, mashallah sa e mira. Na mirë në i kokë, plake, ta ham. Për të lëpirë do ti të lëpijesh. Edhe këtu shkollë në i barishte. Po mirë, për të ngranë në anë të gjithë, po për të punuar. Për punuar, e, pa ty sha. E, po gjë çik, moj po unë e bej, po më bën duart të E, kerën, më se të ben. do vete në qytet më E të tallë vesh. shoqëria, moj. Allah na roj, po ti si ke mendur me mut, me i dreq. Po mirë, Barishte i ke. thonë, no, bo, bo, kjo Klodi sa e pisë që janë ka Le të thënë. thonë me. Duhet marrë dorashka Me që unë. dorashkën e themës, po he aty, ja, pa dorë jam, kam dorashkën me. Jo. Ja, me dorë po i shkull. Po vdesën se po shkull këto me dorë barishtet. Është bërë korzja namo, i kam mbuluar udhrat, oj, oj, unë e shkreta. O, unë e shkreta. Po ti pastrojmë neve që Këto e marrim plake? për- Na se më shkon udhrat, më jo udhrat, më i dhi. He, moj se Më vaj... është udhra, më tu, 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 jo, ka barishtet kështu, më kjo. Ja, Se s'di se jam qytetare tani, atëherë i dija Këto. unë. qysh me? Atëherë e dija unë, kurse tani jam qytetare. Nuk e kam ja haberin. Ha të marrë drejt qytetaren tënde. Ti ku u rritë me shejtan? Shikoj mirë më se më shkull Të udhën kot. presë dhe na bëjnë duart kerëm. S'ka gale me jo. Me qa ti besh, me së të dalë. Ja, me këto barishtet e jeshilte. Barishte. Jeshile. Nuk ka gale. Shkull aty më na çaj kokën shumë. Më bëj gërver mua. Por të ngren doti, majmuni drejtit. E, me se e nxora rreshtin, më çam rrisja e pula që në topilin. Jepi Po dorës. qa ke, moj? Jepi dorës, moj, dhi. Po jeme po japën, pa ato nuk shkule me rrenjë këputen. Triqi, ma fute dorën kështu afër dherit. Po më, më prishen gishtat Ka ashtu gale me duhet. jo, rregullojnë prapa, po prishen gishtat. Se me qa kanë gishtat? Me, me mirë, mirë. Pse nxehesh, nuk se Shkule kuptoj. kështu. Na. E shikon, kështu shkule. Oho. Me gjithë kërcell. Se rit prap. Po qumështoret me. Edhe qumështore, shkule me rrenjë, ja. Ja kështu. E me mirë. O, be jemi mirë edhe i kput majën. Se mos këta pati, E me mirë, mirë. derrje. Jo se derës jam, unë se jam njeri. Njeri jeti, po mirë je shyqyr zotin. Mirë, me mirë. Po këto duan thikme të të reqesh me. Më qa thike, po shkull aty, ja. Barishte. Se po t'i rmosh ato, nuk rryn kas, ma. Hey guys. A, mjera, unë kush do shkullin barishtet. Me qa gazi e thojti, me qa gazi e thoj. Guys, dhe me Ke thënë. lënë një qumështore mbrapa, mo. Oho, sa qenë ka kjo re. Oho, Oho. oho.